Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë mbështetje Maqedonisë së Veriut për antarësim në Bashkimin Evropian. Në një rezolutë, Senati i bëri thirrje presidentit dhe sekretarit të Shteteve të Bashkuara, si dhe aliatëve evropian, që të angazhohen për hapjen e negociatave të kapitullit të parë të Bashkimit Evropian me Maqedoninë e Veriut pa kushte shtesë dy palëshe. Presidenti dhe sekretari i shtetit duhet të vazhdojnë të bashkëpunojnë ngushtë me qeverinë e Maqedonisë së Veriut për të mbështetur zgjerimin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë Maqedoninë e Veriut në rrugën e saj drejt BE-s, thuhet në rezolutë. Komisioni Evropian do të rekomandojë nisjen e negociatave të antarësimit të Bosnjës dhe Hercegovinës, vendimi u konfirmua nga presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Në Parlamentin Evropian ajo deklaroi se raporti i hartuar nga Komisioni Evropian dëshmon përparimin që ka arritur Bosnjë dhe Hercegovina, prandaj dhe i ka rekomanduar Këshillit të vendosë për nisjen e negociatave të antarësimit me vendin ballkanik. Bosnjë dhe Hercegovina ka bërë hapa mbres lënës drejt nesh. Më shumë përparim është arritur gjatë pak më shumë se një viti, sesa gjatë një dekade, tha von der Leyen, duke i numëruar disa rezultate përfshirë dhe faktin se Bosnjë dhe Hercegovina tashmë e ka nivelin e përshtatjes 100% me politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian. Në procesin e zgjerimit ndodhen aktualisht 10 vende, prej tyre 9 kanë statusin kandidat dhe vetëm Kosova është vendi i cili nuk e ka një status të tillë, edhe pse ka aplikuar për antarësim në blok. Turqia, Mali, Zi, Serbia, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Ukraina dhe Moldavia kanë edhe vendimin për nisjen e negociatave të antarësimit. Statusin kandidate kanë dhe Bosnjë dhe Hercegovina dhe Gjeorgjia, por deri tani nuk e kanë vendimin për hapjen e negociatave. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Bashkëkryetare e Këshillit Integrimit Jorida Tabaku në takimi rajonal, plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor dhe ndikimi i tij në përshpejtimin e reformave të shtetit të së drejtës, kërkoi nga shumica parlamentare marrjen e masave për ndarjen e pushteteve legjislativ dhe ekzekutiv. Qeveria ka rolin e saj, parlamenti ka rolin e tij. Për këtë arsye unë theksoj që ndarja dhe kontrolli i pushtetit në këtë drejtim është elementi kryesor që procesi i integrimit duhet të sigurojë dhe parlamenti duhet të sigurojë. Deputeti e Partisë Demokratike kritikoi vendimin e parlamentit për të miratuar ligje që janë të atakueshme apo që nuk kanë gjithë përfshirjen e shoqërisë civile. Është e pafalshme që në parlament kalojnë ligje të cilat janë të atakueshme pse nuk ka pasur konsultim me publik. Është e pafalshme që në këtë proces ku ne jemi të miratojmë ligje të cilat nuk kanë gjithë përfshirjen e shoqërisë civile. Është e pafalshme që ne në një moment ku duhet ta bëjmë procesin e integrimit prioritet, fokusohemi në interesat tjera të cilat shkojnë në drejtim të kundërt me procesin e integrimit. Apeloi Jorida Tabaku. Në përgjigje të shqetësimeve të ngritura dhe nga përfaqësuesi i opozitës në Këshillin e Integrimit, nënkryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Toni Gogu listoi dobin që pritet të marrë Shqipëria përmes fondit për 6 milionë euro që mund të miratohet nga Bashkimi Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Më vjen mirë si shqiptar, si përfaqësues i kësaj shumice që qeverisë Shqipërinë, të pohoj që plani i rritjes e zuri fillin e vet këtu në Tiranë, ashtu siç edhe komisioneri Vareli e përmendi në samitin e fundit. Pra Tirana tashmë është bërë vendi i ngjizjes së një sër nismash rajonale. Kritikat e Gogut shkuan ndaj mënyrës se si Unioni trajton vendet kandidate. Pra nga njëra anë është plani financiar me 6 miliardin që urojmë lutemi që të miratohet dhe nga ana tjetër është shkopi i reformave që ndonjëherë janë të shproporcionuara. Për ne shqiptarët e dim fare mirë që pasi jemi në zëmër të një reforme që do thoshja të gjithë thanshme, të tërësishme, si që është reforma në drejtësi dhe që besoj do tjetë dhe pjesë e planit të veprimit midis Komisionit Evropian dhe Shqipërisë për realizimin e planit të rritjes. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.